dhe shërbimet të funksionoj ashtu si që presim, duke bërë jetën më të sigurt dhe më të këndshme. Ato janë thelpsore për krijimin e një bote më të qëndrueshme. Kam nderin të ftoj ministren Rozeta Hajdare për hapjen e këtij manifestimi. Ministre, fjala për ju. E nderuar zonja Sebahate Bushiani, zëvend sekretare e Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, e nderuar zonja Qepsere Ajeti, zëvend drejtore e përgjithshme në Agjencinë Kosovare për Standardizim, të nderuar të gjithë kryeshefat e agjencive dhe drejtorat e drejtorateve të Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, zyrtar po ashtu që ju shoh prezent, të nderuar kryetar të komiteteve teknike, që jepni kontributin e juaj të madh në këtë proces të standardizimeve, përfaqësues të bizneseve që jeni sot prezent këtu, ekspert të ndryshëm dhe të nderuar të gjithë të pranishëm që ju shoh sot që jam bashkë me ju. Mirë se po takohemi në këtë ditë të veçantë, ditën botërore të standardizimit. Një ditë kjo e cila që nga 14 tetori vitit 1970 shënohet për të theksuar rëndësinë e standardeve në jetën tonë të përditshme, por edhe për të nderuar kontributin e mira ekspertëve që zhvillojnë standarde ndërkombëtare. Standardizimi nuk është vetëm një proces teknik, por një mjet thelbësor për të garantuar cilësinë, sigurinë dhe efikasitetin e produkteve dhe shërbimeve që përdorim çdo ditë. Ai luan një rol vendimtar në nxitjen e inovacionit, lehtësimin e tregtisë dhe përparimin e zhvillimit të qëndrueshëm. Tema e këtij viti, siç u tha, vizioni i përbashkët për një botë më të mirë, na kujton ndikimin e thellë të standardeve në qëndrueshmëri. Nga standardet mjedisore që drejtojnë menaxhimin e përgjithshëm të burimeve deri te standardet e cilësisë që sigurojnë produkte të qëndrueshme dhe afat gjata, kuptojmë se këto standarde janë themeli për ndërtimin e një të ardhme më të mirë, më të qëndrueshme dhe më gjithëpërfshirëse. Në këtë rrugëtim, Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë ka një rol të rëndësishëm, ku vetëm për këtë vit për herë të parë ne kemi lansuar edhe aplikacionin shitja standardeve online përmes platformës e-Kosova, duke lehtësuar kështu qasjen dhe përdorimin e standardeve ndërkombëtare për qytetarët dhe për bizneset tona. E përndryshëm, përmes strategjisë për zhvillim industrial dhe mbështetjet e biznesit, ne synojmë të transformojmë ekonominë tonë, të integrojmë në tregun global ekonominë tonë dhe duke përmirësuar kështu konkurrueshmërinë e ndërmarrjeve tona dhe fuqizimin e më tepër të këtyre ndërmarrjeve që po tregojnë shumë potencial të pashpalosur. Po ashtu, strategjia turizmit për Kosovën është një hap vendimtar drejt një turizmi të qëndrueshëm që promovon paqen dhe zhvillimin afatgjatë. Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë ofron mbështetje Agjencisë Kosovare për Standardizim dhe iniciativës së Komitetit Teknik për Eurokodet për fillimin e trajtimit të anekseve kombëtare, që është një proces i ri që falë zonjes qepsere po fillojmë edhe ne si Kosovë. Adaptimi e eurokodeve për sektorin e ndërtimit përfaqëson një tjetër aktivitet pra për vendin tonë, që tash e ka marrë si zotim zonja qepsire, thot është pak avatgjatë, që do të merë pak kohë, por ta besojmë që së shpejti ti marrish këto adaptimet e eurokodeve edhe për vendin tonë. Përmirësimi infrastrukturës dhe ndërtimi qëndrueshëm kërkojnë standardet e larta dhe mekanizmat për trajtimin e anekseve kombëtare që sigurojnë këto standarde, pra është më rëndësi që të respektohen. Trajtimi i anekseve kombëtare është esencial për shumë arsye, për cilësinë e ndërtimit që përmirëson standardet në projektet e infrastrukturës, për përgjegjësinë që siguron profesionistët të ndjekin praktikat më të mira, transparenca që krijon besim të qytetarëve dhe investitorëve dhe përmirësimi i procesit që ofron mundësi për përmirësimin e vazhdueshëm.
Të nderuar të gjithë të pranishëm sot që jemi këtu bashkë, unë e dua të jem shumë mirënjohëse për përpjekjet e palodhshme të gjithë ekspertëve që keni kontribuar, të gjitha organizatave, institucioneve dhe subjekteve që punoni pa u ndalur për të zhvilluar dhe zbatuar këto standarde. Sepse pa kontributin e juaj edhe ne nuk e kemi të mundshme të adaptojmë dhe një standard. Shfrytëzojmë këtë rast, ju falenderoj prapër zemërsisht për kontributin e juaj, të çmuar dhe së bashku jemi duke ndërtuar një të ardhme të qëndrueshme, jo vetëm për të avancuar teknologjikisht, por edhe më të qëndrueshme dhe gjithëpërfshirëse për vendin tonë. Në këtë përpjekje, Agjencia Standardizimit të Kosovës dhe skemat tona të mbështetjes për ndërmarrjet në procesin e certifikimit dhe akreditimit luajnë një rol jetik. Me këtë çështje ne pozicionojmë, fuqizojmë sektorin privat, duke rritur besueshmërinë dhe cilësinë e produkteve të tyre në tregjet ndërkombëtare. Por këtu pres nga ju mirësisht t'i njoftoni sa më shumë edhe bizneset që jeni në kontakt me këto biznese, në kontakt përditshëm kushdo që është, sepse në aplikacionet që i lanson Kiesa për certifikim, sidomos e kemi të vështirë të marrim shumë aplikacione, sikurse që po aplikojnë për avancim të teknologjisë, për inovacion dhe të tjera, por për certifikim, bizneset tona nuk kanë shumë njohuri të afërt për adaptimin e standardeve dhe për të certifikuar në të ardhmen e afërt përmes mbështetjes nga Kiesa, por edhe vetë financim. Dhe më shumë lidhur me këtë mbështetje, jam e sigurt që mund të kuptojmë edhe nga paneli që do të jetë më pas, me një çështje pra të koordinuar së bashku. Ne presim që sektori privat dhe shoqëria të ndërtojnë një ekonomi më të fortë dhe një të ardhme më të ndritur për qytetarët e Kosovës. Dhe e them edhe një herë se standardet janë ura që na lidhin me tregjet botërore dhe një mjet për përparim të qëndrueshëm. Për të realizuar këto objektiva ambicioze kërkohet bashkëpunim shumë i afërt i partnerëve publik në nivel qendror lokal, por edhe privat dhe përdorimi të gjitha mjeteve në dispozicion përfshirë standardet ndërkombëtare dhe vlerësimin e konformitetit. Le të angazhohemi për të mbështetur dhe promovuar standardet duke kontribuar kështu në një botë më të drejtë, më të sigurt dhe më të qëndrueshme për të gjithë. Urime ditën botërore të standardizimit dhe ju faleminderit për gjithë kontributin e juaj. Ju falenderit, zonja ministre. Tani me lejoni të ftoj zëvend drejtore në Agjencisë së Standardizimit, zonja Qefsera Ajete. Fjala për ju. Nderuar zonja ministre, të nderuar të pranishëm. Sot jemi këtu për të shënuar ditën botërore të standardizimit, si ngjarje që ka origjinën në nevojë për të krijuar një sistem unik që lehtëson shkëmbimin e produkteve dhe shërbimeve në nivel global. Është edhe një përkujtim i angazhimit për cilësi dhe siguri mbi arritjet e standardizimit përgjatë historisë, ku standardet kanë luajtur rol kyç në zhvillimin ekonomik dhe social, duke siguruar një bazë për besim dhe stabilitet në tregje. Po ashtu standardet e vlerësimit konformitetit janë shtyllë kryesore e gjithë progresit global. Qëllimet e standardizimit janë të rëndësishme për një krijim të ekonomisë të qëndrueshme, duke ndihmuar në përmirësimin e cilësisë së jetës për të gjithë ne, si cilësia e produkteve dhe shërbimeve, për të përmbushur disa kritere të caktuara, të cilat më pastaj reflektojnë edhe në reputacionin e markës apo prodhuesit. Po ashtu garantimi i sigurisë së produkteve dhe shërbimeve duke mbrojtur shëndetin dhe mirëqenien e individëve krijon kushte të barabarta të konkurrencës. Shumë standarde kemi që ndërlidhen edhe me mbrojtjen e ambientit si praktikë në mbrojtjen e natyrës dhe burimeve të mjedisit, inkurajon inovacionin, po ashtu edhe krijon lehtësira dhe eliminon barriera tregtare.
Standardet krijojnë një bazë të qëndrueshme në përbesimin dhe janë shtyllë kryesore progresit për nxitjet e inovacionit dhe bashkëpunimin ndërkombëtar. Fokusi aktual është teknologjia e përgjithshme e inovacionit, përfshin mbështetjen e inteligjencës dhe është shumë aktuale në të gjithë shtëpia standardizimit të ndërkombëtar. Siç po shihet, është krijon besim në treg, është mbështetje e inovacionit dhe vlerësimi i konfirmitetit si bazën përgjithsi që përfshin standardet në vetë ekzistencën e tyre. Agjencia Kosovare e Standardizimit si organ kombëtar i vetëm për adaptimin dhe miratimin e standardeve, e cila veprimtarinë e saj ushtron në përputhje me ligjin për standardizim, aktualisht ka të miratuara mbi 13.000 standarde evropiane dhe ndërkombëtare që përfshin fusha të ndryshme si makineria, elektroteknika, teknologjia informative deri te turizmi. Në gjithë këtë proces për miratimin e këtyre standardeve janë përfshirë ekspertë të ndryshëm që me këtë rast të shëroj të falenderoj të gjithë thellësisht për përkushtimin dhe profesionalizmin që tregojnë si Këshilli Profesional po ashtu dhe kryetarët dhe anëtarët e komiteteve teknike, kontribut i cili padyshim është thelbësor për avancimin e standardizimit në Kosovë. Pjesë e punës së standardizimit po ashtu është edhe e gjithë kjo punë arrihet nëpërmjet Këshillit Profesional i cili edhe miraton programin e punës së standardizimit, 20 komitete me gjithsej 140 anëtarë të gjithë janë specialistë të fushave. Bëjmë sesione informuese për shkollat profesionale, konsulenca për kompanitë të interesuara. Po ashtu pjesë e punës është edhe buletinet 3 mujore që paraqet punën e AKS-s, katalogu dhe notifikimi i standardeve në shtëpijat botërore të standardizimit. Po ashtu një bukur e mirë një pjesë e standardeve është adaptuar edhe nga direktivat evropiane, standarde të harmonizuara, të cilat AKS-ja përqendrohet që të ketë versionet më të reja në mënyrë që bizneset të kenë informacione më të saktë dhe më të aplikueshme për standardet në fuqi. Një pjesë përmbyllëse e cila ka qenë si një dëshirë e kamotshme dhe tash është realizuar është digitalizimi i shërbimit të shitjes së standardeve. Si synim i kamotshëm i standardizimit, po edhe objektiv i Ministrisë së Industrisë, Dërmasisë dhe Tregtisë në mbështetje të në përgjithësi jo vetëm të standardizimit, por në përgjithësi në mbështetje të infrastrukturës së cilësisë, është funksionalizuar shitja standardeve përmes platformës e-Kosova, e gjitha kjo është që të lesoj qasje në informacion për biznese, që kjo e pasqyron një punë intenzive të shumë ekipeve bashkëpunime dhe juftoj që të ndiqni nga afër videon e cila paraqet që është një procedurë shumë e thjeshtë në qasjen e standardeve, po shumë e nevojshme për një kohë të gjatë. Faleminderit për vëmendjen. Agjencia Kosovare e Standardizimit në kuadrin e Ministrisë së Industrisë, Dërmasisë dhe Tregtisë për herë të parë ka digitalizuar shërbimin e shitjes së standardeve përmes platformës e Kosova, një synim i kamotshëm për krijimin e cilësive për biznese. Me pak papa ju do të arrini që të shkarkoni standarde që ne rritëm në biznesin tuaj. Klikoni butonin shërbime, pastaj biznesi dhe buton aplikimi dhe realizimi pagesave elektronike për shitjen e standardeve. Pas do t'i gjeni të gjitha standarde që janë mësuar në platformë, por po ashtu keni mundësi të kërkoni përmes makinës së kërkimit. Përdorimi i produkteve të standardizuara nga biznesi dhe konsumatorët është vlefësor për të siguruar një ndarje më të shëndetshme dhe hap tregje të reja në të ndërkombëtare. Investojmë sot që nesër të përfitojmë të gjithë. Faleminderit zonja Ajeti. Për të kuptuar më shumë detaje, kalojmë në panelin e diskutimit ku së bashku do të mësojmë më shumë rreth rolit dhe rëndësisë së standardeve. Ftoj panelistët në skenë. Apo. Butrin Batalli, Balbon Dushi, Lumturie Geci, Zef Dedaj, Irfan Lipovica, Adhurim Maloku dhe Arben Ajazi.
pretori, këshillit profesional të standardizimit, Zotri Batali. Zotri Batali. Kryetari Këshillit Profesional të Standardizimit, Zotri Butrin Batali. Zotri Batali, si e shihni nevojën për rritjen e vetëdijes mbi zbatimin dhe adaptimin e standardeve në përgjithësi dhe në Kosovë në veçanti? Faleminderit për pyetjen. Fillimisht dëshiroj të ju uroj ditën ndërkombëtare të standardizimit, që ishte me 14 tetor. Të gjithë juve dhe në veçanti punonjësve të infrastrukturës së cilësisë, të cilët punojnë me përkushtim për përmirësimin e cilësisë në vendin tonë në të gjitha sferat dhe për adoptimin e standardeve dhe praktikave të mira botërore, duke bërë edhe Kosovën pjesë e integruar të botës së përparuar dhe të tregjeve ndërkombëtare. Në lidhje me pyetjen tuaj, rritja e vetëdijes është në fakt jetike për zbatimin, kuptimin e rëndësisë dhe adaptimin e standardeve, pasi që ajo është një domosdoshmëri, në fakt jo vetëm për ekonominë tonë, por në mbarë botën. Por në veçanti për rastin e Kosovës, e cila është në një përsëritje të vazhdueshme drejt zhvillimit të qëndrueshëm dhe integrimeve ndërkombëtare. Andaj standardi bëhen gjithnjëherë më të rëndësishme për shkak se ato, siç e dini, shtojnë cilësinë, sigurinë, besueshmërinë, uniformitetin për produktet dhe shërbimet, dhe në të njëjtën kohë kanë rëndësi të madhe në hapjen ndaj tregjeve ndërkombëtare, duke siguruar një konkurrencë të drejtë dhe mundësinë për inovacion. Këtë vit, tema e standardeve është një vizion i përbashkët për një botë më të mirë, dhe në fakt është ndërlidhur me një prej 17 objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm të Kombeve të Bashkuara, që ka të bëjë me industrinë, me inovacionin dhe me infrastrukturën. Në epokën digitale, po jetojmë epokën digitale dhe pikërisht qëllimi i standardeve ndërkombëtare është që të shpërfaqin realitetin që ekziston në botën tonë sot moderne. Dhe edhe qëllimi i standardeve dhe standardeve të reja është që t'ju dalë zot nevojave dhe zhvillimeve dhe avancimeve tekniko-teknologjike të kohës. Andaj edhe kohët e fundit, këto vitet e fundit, është bërë një unifikim i standardeve ndërkombëtare me objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm të Kombeve të Bashkuara. Qëllimi i këtyre objektivave shka është promovimi i paqes, mirëqenies dhe prosperitetit për njerëzimin dhe për planetin tonë. Por si ndihmojnë standardet? Pikërisht standardet ndihmojnë në arritjen e këtyre objektivave përmes unifikimit të proceseve, procedurave, mënyrave të ofrimit të produkteve, shërbimeve, proceseve në mbarë botën në mënyrë të unifikume, duke siguruar një trajshmëri, siguri dhe besushmëri. Për çfarë mund të bëjmë ne tani? Ne si Kosovë mund të bëjmë shumë. E para, duhet të vazhdojmë në përsëritjet tona që të ngrisim vetëdijen dhe ndërgjegjësimin tek popullata për rëndësinë e standardeve. E dyta, institucionet tona duhet të fuqizojnë institucionet infrastrukturës së cilësisë, pasi që ato janë epitomi dhe epiqendra e standardeve dhe ato ndihmojnë për sigurimin e një konkurrence të drejtë dhe të lirë në vendin tonë. Dhe pikërisht, po qëse neve i qasemi në mënyrë të duhur standardeve dhe të gjithë njerëzit, atyre nuk do të kemi probleme në tregjet tona. Por më tepër, ndihmojnë dhe në mbrojtjen e konsumatorit, por dhe ndihmojnë në ngritjen e kapaciteteve tona, jo për të konkuruar vetëm në tregun tonë, por dhe në tregjet rajonale dhe ndërkombëtare. Një pikë tjetër është investimi në trajnime dhe edukime në infrastrukturën e cilësisë. Por investimi duhet të bëhet ndoshta fillimisht nga institucionet qeveritare, por gjithashtu
duhet të shihet dhe mundësia adoptimit të këtyre në për kurikulat, qoftë në për shkollat tona, por qoftë në shkollimin superior, që të kemi profesionistë të aftë të cilët ndihmojnë sektorin privat, por jo vetëm, në adoptimin e praktikave të mira në botë. Pra, është imperativ vetëdijësimi rreth zbatimit dhe adaptimit të standardeve, në qoftë se dëshirojmë që ne të jemi në hap me botën e zhvilluar si Kosovë, dhe në fakt, vetë standardet dhe aplikueshmëria atyre jenë një garanci për një zhvillim industrial gjithëpërfshirës, për një infrastrukturë të qëndrueshme, edhe për mundësimin e inovacioneve, sidomos tani në botën dhe në epokën digitale që ne po kalojmë. Ne kemi institucione të jashtëzakonshme, me staf të limituar, brenda qeverisë tonë, për institucionet e infrastrukturës së cilësisë, që duhet gjetur mënyrat për t'i përkrahur në mënyrë që ata të vazhdojnë misionin e tyre të zbatimit dhe adoptimit të tyre standardeve në standarde vendore dhe institucione tjera të cilët do të mjellen me monitorimin në mënyrë të vazhdueshme të aplikueshmërisë së tyre në tregun tonë. Vetëm në këtë mënyrë, neve i ndihmojmë edhe sektori privat, por edhe rritjes së mirëqenies së përgjithshme brenda territorit tonë. Faleminderit. Faleminderit, zotri Batale. Zonja Valbon Dushi, drejtoreshe e Departamentit të Industrisë. Zonja Dushi, sa ndihmon standardizimin në zbatimin e strategjisë për mbështetjen e bizneseve 2030 dhe në planin e saj të veprimit? Faleminderit. Së pari me juroj ditën e standardizimit, e di që është për punë shumë, se dhe përveç drejtori i industrisë, jam edhe anëtare dhe nën kryetare e grupit e këshillit të standardizimit, dhe e di që të gjitha komitetet teknike kanë qenë të angazhuara, thanë edhe para fursit e mi, që kanë qenë, kjo është një punë vullnetare, e cila punohet të tëtë nga njerës me bëllat të mirë, kjo sa i përket urimit dhe punës të mëtu tjeshme dhe sukseseve dhe në të ardhme. Sa i përket strategjisë, nëse e tha dhe zonja ministre që është adaptua dhe jeni shumë të informuar shumë nësa nga ju për adaptimin e strategjisë për zhvillim industrial dhe mbështetje të biznesi, mirë po, nëse ne duhet të kemë produkte të sigurta, nëse ne dëshirojmë të kemi të zhvillojmë industrinë, të kemi konkurrueshmëri dhe qëndrueshmëri sa i përket industrisë, duhet të kemi produkte me standarde të përcaktuar sipas rregullorave dhe standardeve ndërkombëtare. Standardet e tanë dhe të tjerë që kanë një rol kyç sa i përket cilësisë së produkteve, sigurisë, efikasitetit dhe konkurrencës në sektorin e prodhimit. Kjo me qëllim që në fund të kemi produkte të sigurta, të kemi produkte të cilat do të konsumohen nga konsumatorët tonë. Strategjia për zhvillim industrial përveç nxitjes së zhvillimit ekonomik në përgjithësi, fokusohet në krijimin e një ekonomie efikase, do të thotë në burime, dhe një ekonomie qarkore apo cirkulare përfshi edhe riciklimin me synim të transformimit të industrisë në një industri më të integruar globalisht. Ne synojmë të përkrojmë zhvillimin industrial për të prodhu produkte me vlerë të shtuar, diversifikim të eksporteve të produkteve të prodhuara, kualifikim fuqisë punëtore dhe mbështetje në digitalizimi e prodhimi dhe teknologjisë avancuar dhe një prodhimi të gjelbët. Kjo strategji zbatohet përmes 5 objektivave, do të veç të përmendi objektivat rëndësishme të kësaj strategjie, o zhvillimi i përgjithshëm industrial, ulja deficitit tregtar, zvoglimi, krijimi i punësimit gjithëpërfshirës dhe të denjë, mbështetja rritjes e industrisë së gjelbër dhe maksimizimi i prodhimit vendor. Këto i ceka sepse standardizimi është i lidhur shumë ngushtë, standardet janë shumë të lidhura ngushtë në zbatim të kësaj strategjie. Respektivisht, do thotë zbatimi i masave të kësaj strategjie ndërlidhe shumë me gjithësisht plasimin e standardeve në prodhim, proceset të prodhimit dhe kualifikimin e fuqisë punëtore. Standardet po ashtu kontribuojnë të industria, do thotë të zhvillimi industrial,
në kontrollin e cilësisë, efikasitetin operacional, pajtueshmërinë e sigurisë, konkurrueshmërinë e tregut, e thanë edhe të tjerë, menaxhimin e zinxhirit të furnizimit, do të thotë shumë e rëndësishëm është nëse kemi na standarde, do të thotë që nga momenti i furnizimit deri te prodhimi final. Pajtueshmërinë rregullator, do të thotë hartimi i legjislacionit në pajtueshmëri me standarde, sepse nuk krijohen përmes kësaj, do të eliminohen edhe evitohen barrierat tarifore dhe jo tarifore, të cilat mund të shkaktohen gjatë eksporteve të produkteve. Po ashtu shumë e përmendën edhe inovacionin, mbështetja e inovacionit dhe transferit të teknologjisë, që do të thotë investimin në teknologji moderne dhe të gjelbërt në industrinë produse do të ndikon, do të thotë edhe në eliminimin ose në zvoglimin e ndotjen e mjedisit dhe zvoglimin do të thotë mbetjeve riciklimit të produkteve. Të gjitha këto do të thotë janë ndërlidhen me standarde. Nëse nuk do të kishim standarde dhe nuk do të kishim respektu standardet, atëherë edhe nuk mund të realizohen do të thotë edhe kjo strategji dhe nuk do të zbatohej. Unë vetë në pika shkurta do të isha ndalë edhe disa nga masat të cilat më stepër mi lidhen edhe me standarde, jo të tam krej shoqëria dhe çdo gjë që funksionon është rëndësishme të respektuar standarde, një po sa i përket të industria produse, disa nga masat themelore e përmendi edhe ministria, është certifikimi, themelimi instrumentit kontor për certifikimin e produkteve. Edhe nga analizat e kemi po që na mungojnë, do të të dhe ende kemi nevoj për me financu dhe me përkras sektorin privat apo industrin në certifikimin e produkteve të tëre, të cilën që është duke zbatu kjes apo më te për klasin edhe kolegë. Po ashtu e kemi një skem tjetër, jemi në proces të hartimit të skemës për t'i përkra laboratorët ekzistues në ngritjen e kapacitetet të tërë, zgjerimin e kapacitetet të tërë, si dhe në themelimin e trupave inspektuese që për momentin që ato të përgatiten dhe të akreditohen në institucionet evropiane do të të akredituara. Po ashtu janë që ndërlidhen më tepër me këtë janë edhe krimi i parqeve industriale të, që janë njësor me mjedisit, edhe aty duhet të respektohen standardet nëse dëshojnë të kemi do të të ndikimin e mjedis në transfer të teknologjisë dhe të tjera. Po ashtu kemi edhe punësimin, ndikon, kemi bërë dhe studimin për resurset njerëzore, zbrastira të cilat ekzistojnë të industria produse, për dhe nevojat për staf profesional, ku kjo ndërlidhet edhe me standardet e profesionit, janë identifikuar dhe ato cilat janë profilet dhe standardet e profesionit. Ndërsa, sa e përket kornizës ligjore, u tha edhe me herë të infrastruktura, korniza komplet infrastrukturë qësisë, jemi duke punu në, do të thotë, këto janë pjesë e planit dhe primit të strategjisë, të gjitha rregullohet aktet në ligjore që derivojnë nga ligji i produkteve të ndërtimit, janë të shoqëruar me listën e standardeve. Këtu kemi pas një bashkëpunim shumë të mirë me agjencionin e standardizimit, janë identifikuar standarde të cilat i shoqërojnë se cilën rregullohet për produkte të ndryshme, me qëllim që t'ju lehtësojnë bizneseve që të mos shqyqojnë apo kontrollojnë në përve faqet të ndryshme se cilat janë ato standarde që duhet një plëcu për me dosh me certifiku për produktet e tëre. Të gjitha këto janë të publikuara, këto vendime janë të publikuara në gazetën zyrtare të Republikës e Kosovës. Po ashtu, përfitimet janë edhe të industria produse, do të drejt për drejt të sektori privat, sa i përket përdorimit të standardeve, kemi racionalizimin procesin e prodhimit, do të thotë nga produkti deri te procesi i prodhimit, kursimi i materialit dhe punëve të panevojshme, do të thotë kur përcjell procesi standardizimit i kemi edhe efikasitetin në prodhim, zvoglimin e inventarit të lëndës së parë, ashtu edhe produkteve të gatshme dhe uljen e kostos së prodhimit. Do të thotë standardet, nuk kam unë çka më përsërit, po e thanë edhe të tjerë, po pa standarde na nuk kishim mund të arritë edhe gjitha këto dhe këtë ekosistem të përgjithshëm sa i përket do të thotë standarde, prodhimi dhe konkurrueshmëria. Faleminderit shumë, sa për nëse ka pyetje jemi të gatshëm. Faleminderit zonja Dushi, zonja Lumturie Geci, Departamenti i Turizmit. Zonja Geci, sa ndikojnë standardet dhe si përfshihen ato në fushën e legjislacionit?
Faleminderit shumë. Fillimisht urime të gjithëve për ditën botore të standardeve dhe për këtë event kaq mirë të organizuar dhe me pjesëmarrje kaq të madhe. Sigurisht se standardet luajnë një rol shumë të rëndësishëm edhe në zhvillimin e turizmit, duke ditë që sektori turizmit ndërlidhet me gjitha aspektet e tjera të një destinacioni, në mënyrë që turistët në momentin specifik të Kosova, kur të vizitojnë Kosovën si destinacion, do të përjetojnë të gjitha komponentët tjera që ndërlidhen me sektorin e turizmit. Marë për asysh se komponentët në zhvillimin e turizmit janë vetë, atrakcionet fillimisht. Këto atrakcione janë komponenta kryesore, sepse për tërheqjen e vizitorëve atrakcioni është, aspekti kryesor që i nxit turistët për marrë në vizitu një destinacion. Aspekti tjetër është akomodimet, sektori akomodimit, sepse dihet që vetë definicioni turistit nënkupton nëse ai vjen dhe buan, në një destinacion, atëherë e kalon më shumë se 24 orë, qëllimi jonë dihet që është që të sjellim sa më shumë turistë dhe ata të kalojnë kohë këtu. Ai do të përballet direkt me standardet dhe me nivelin e zhvillimit të atij destinacioni. Aspekti tjetër është aktivitetet, që ai i përjeton në destinacion. Edhe këtu kemi të bëjmë me standardet. Pastaj është qasja, qasja që ndërlidhet me transportin dhe me infrastrukturën, e që kjo ka të bëjë me, prapë me standardet. Dhe kështu me radhë me elementet të tjera, si që janë gastronomia, promovimi dhe elementet tjera për cilëse, zyrat e informacionit turistik e kështu me radhë. Duke parë rëndësinë e sektorit të turizmit në Kosovë, ne si ministri jemi përpjekur dhe kemi zhvilluar tanima një strategji për zhvillimin e turizmit, e cila synon që Kosovën ta shëndrojë në një destinacion po aq tërheqës sa të jetë në nivelin e konkurrueshmërisë dhe ta konkurrojë rajonin mbi të gjitha si një destinacion turistik i qëndrueshëm. Përmes strategjisë të turizmit, të cilën e kemi aprovuar këtë vit, pra në vitin 2024 për herë të parë, turizmi i Kosovës, është duke u trajtuar si një sektor me prioritet dhe që sjell, të hyra dhe që ka një rol të rëndësishëm socioekonomik për vendin tonë. Përmes strategjisë të turizmit, pesë objektivat kryesore me cilat ne synojmë që deri në vitin 2030, pra ta shëndrojmë Kosovën në një destinacion turistik janë kryesisht këto. Është, objektivi parë është rritja e promovimit turistik, pra duke pasur komponentë shumë të rëndësishme për zhvillim turizmit, rritja e promovimit turistik dhe rritja informacionit, pra sistemi të informatave për turistët. Objektivi dytë ndërlidhet me, avancimin e ofertës turistike dhe të destinacionit. Objektivi tjetër është ka të bëjë me infrastrukturën dhe me standardet, pra këtu ndërlidhet standardet e qëndrueshme. Një objektiv tjetër ka të bëjë me rritjen e resurseve njerëzore dhe kuadrat për t'i aftësuar ata në tregun e punës. Dhe objektivi 5 është rritja politikave dhe legislacionit që ndërlidhet me pyetjen e juaj. Njëkohësisht kemi arritur edhe ta kemi ligjin e ri për turizmin, përmes të cilit ne synojmë që të ofrojmë edhe standarde cilësore, standarde dhe shërbime cilësore. Në përgjithësi, pra ndërlidhja me mundova që ta shpjegoj ndërlidhjen e standardeve me turizmin. E në veçanti për turizm, për standardet e turizmit, pra janë kryesisht në disa rregulla dhe kërkesa që i ndihmojnë të sigurojmë, pra sigurimin e cilësisë, sikur se u përmend edhe nga parafolësit, siguria e cilësisë ka një rol të rëndësishëm edhe në aspektin e produkteve që ne i ofrojmë në turizm, po edhe në aspektin e shërbimeve, pra të ofrojmë shërbime cilësore. Nga të gjitha ato komponentet që përmend, qoftë nga akomodimet, qoftë nga atrakcionet, vetë produktet që ne i ofrojmë, në fushën e turizmit, të ofrojmë siguri. Siguria nga të gjitha aspektet e saj.
siguria fizike, siguria domethënë e produkteve që ne ofrojmë, siguria e ushqimit që ne ofrojmë sipas standardeve kështu me radhë. Pastaj edhe siguria domethënë tjetër e vetë siguria e infrastrukturës, pra me çka përballet turisti në Kosovë këtë rast. Është duke pa pra edhe rëndësin tjetër që në vendet e Evropës rëndësit e veçat për i kushtohet edhe qëndrushmëris dhe praktikave të gjelbërta, këto janë edhe disa standarde, pra që ne përmes, edhe përmes strategjisë që luajmë, për edhe përmes legislacionit që të adaptojmë në Kosovë. Për më shumë, gjatë vitit 2022, kemi bashkë me Agjencionin në Standardizimit të Kosovës, kemi nisuar dhe kemi themeluar për herë të parë Komitetin Teknik për standardet e turizmit. Pra kjo është edhe një arritje tjetër gjatë këtyre viteve që kemi punuar, dhe me qëllim që sa më shumë standarde të jenë të qasme dhe të adaptojnë në Kosovë. Këto standarde ne kemi lidhur me legislacion. Për shembull, në uzimin administrativ që tashmë është në fuqi, që rregullon shërbimet e turizmit aktiv avanturor, kemi para pa standardet që janë kryesisht të lidhura me produktet që i takojnë këtij sektori. Produktet për shembull janë aty përfshin të turizmit aktiv avanturor, të rëshqitjes militar, kurseve militar, apo të shtegut që është shumë tashmë i njohur, tregu ndërkombëtar, shtegu Via Ferrata ose shtegu i Hekur. Pra, lidhur me këto aktivitete, ne kemi tashmë edhe standardet e adaptuara në Agjencionin Standardizimit të Kosovës, të cilat janë të kërkesa të ndërlidhura me uzimin administrativ. Në uzimin administrativ, ne kemi para po që janë të nevojshme këto standarde dhe të ofrojmë këto shërbime sipas standardeve që janë pra qoftë evropiane ose botërore. Në anën tjetër, një standard që kisha dashur ose një shembull të mirë se si standardet adaptohen në legjislacion dhe në praktika të përditshme në turizëm, kisha dashur me përmes standardin e udhëfikimit turistik. Për shembull, ky standard që është 1565 që është edhe gjitha amendimet e tij, pra sepse mund ndryshon standardi, ne parashohim që ky standard pra të adaptohet, gjë që ne tashmë kemi në Agjencionin Standardizimit të Kosovës, të adaptohet dhe të adaptuat edhe në programet që ne i ofrojmë përmes trajnimeve për udhëfikësit turistik. Pra janë, sepse udhëfikësit turistik pra duhet parashihet që të ofrojnë trajnime të cilat janë me standarde evropiane, dhe kjo është një standard me i mirë të cilin tashmë në gjitha vendet të rajonit, por edhe në Evropë kanë përqafuar. Pra kjo është në pika shkurta, sepse ne mund të flasim shumë a shumë, po besojmë që do të kemi mundësi edhe përmes pyetjeve nga audienca. Faleminderit. Faleminderit, zonja Geci.